Zëvendës Kryeministri Besnik Bislimi tha se diplomatët ndërkombëtar po ndërhyjnë në institucionet e pavarura të shtetit, kur dikush nga përfaqësuesit ndërkombëtar kërkon koordinim nga një institucion i pavarur. Kjo sipas Bislimit nënkupton në ndërhyrje. Koordinim me automatizëm është ndërhyrje në punët e një institucioni të pavarur, tha Bislimi mbrëmë në një intervistë për KTV. Unë mendoj se është gabim sa herë që dikush pa marrë parasysh a është vendora ndërkombëtar takohet me institucionet të pavarura për të diskutuar tema të caktuara dhe për të dhënë mendimin e tyre. Në qoftë se një përfaqësues i një institucioni ndërkombëtar takohet me Bankën Qendrore dhe thotë ne ju rekomandojmë ta shtyni zbatimin e këtij vendimi, nën kupton që ne ju tregojmë se si duhet të duket vendimi rrjedhimisht, ne konstatojmë se ju nuk jeni dhe nuk duhet të jeni të pavarur në marrjen e vendimeve, shtoi ai, ndërkohë që kujtojmë se më herët ka qenë ambasadori amerikan ai që është takuar me drejtuesin e Bankës Qendrore të Kosovës. Zëvendës Kryeministri tha se kjo është gabim, sidomos atëherë kur pavarësia e këtyre institucioneve është e ndërtuar me miliona investime të vetvendeve prej të cilave vijnë këto individ. Gjatë intervistës numri 2 i qeverisë tha se Kosova nuk është më në pavarësi të mbikëqyrur, e po mirë që kjo frym të promovohet, ta Bislimi, duke ju referuar kërkesave të opozitës për koordinime ndërkombëtarët. Është mirë të ndjehemi paksa të pavarur e të mos insistohet në vazhdimësi, po a je koordinu, a nuk je koordinu. Kosova është e pavarur që nga vitit 2008, ta ndërzitjera Bislimi.